Një aksident i rëndë më pasoj vdekjen një 53 vjeçare dhe plagosin e rënd të bashkëshortës së tij ka ndodhur në aksin rrugor Shkodër-Kuplik në vendin e quajtur Instituti i Misrit. Mjeti tip Foristrat Benz me targë AA771 seje me drejtues shtetësin Gjon Toni 49 vjeç ka përplasur shtetësin Besnik Beci dhe bashkëshortën e tij Ardita Beci, të cilët ishin duke ecur në këmbë duke lënë të vdekur në vend Besnik Beci. Siç mësohet nga policia, 49 vjeçari drejtuesi mjetit është larguar disa metra larg vendit të ngjarjes kur edhe është arrestuar nga policia e Shkodrës. Nga hetimet paraprake të kryer mësohet se shkaku ka qenë shpejtësia atë normal lejuara të drejtuesit të mjetit, si dhe mungesa ndriçimit në këtë zonë që ka bërë që të ketë mungesë pamjes vizive të rrugës pasi çifti i bashkëshortëve po ecën në rrugë në MKM pasi në këtë zonë mungojnë trotuaret dhe pjesa përkëmbësore. Humbjet e kontrollit ndaj mjetit kanë bërë që përplasja të jetë fatale me një bilanc të rënd, një të vdekur dhe një tjetër plagosur. 43 vjeçari Ardita Beci është transportuar në spitalin Shkodrës dhe ndodhet në gjendje të rënd për jetën për shkak të dëmtimeve që ka pasur nga përplasja. Në aksin Shkodër-Kuplik gjatë së dielës ka pasur një aksident tjetër ku ky i fundit mbeti vetëm me dëme materiale. Aksidente me pasoja të rënda në rrugët e Shkodrës, si shkak i mungesës së ndriçimit dhe infrastrukturës, janë kthyer në rrezik permanent për këndësorët, si dhe për drejtuesit e mjeteve.